Ambasadori Amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier, tha të hënën se aktet e dhunshme si ai së premtës në mbrëmje në Zubim Potok në Veri janë të pafalshme dhe bëri thirrje për vënjen e autorëve për para drejtësisë. We condemn as strongly as we possibly can this horrendous attack. Ne e dënojmë fuqishëm këtë sulm të tmerrshëm ndaj infrastrukturës kritike të Kosovës që rrezikon vendin, furnizimin me energji elektrike, që rrezikon ngrohjen dhe furnizimin me ujë të pishëm. A i bëri këto komente pas një takimi të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti me përfaqësuesit e misioneve diplomatike në Kosovë për të diskutuar rreth sulmit që dëmtoi kanalin furnizues me ujë nga liçeni ujmanit në veri të Kosovës. I pyetur nëse Serbia qëndron pas sulmit, ambasadori Hovenier tha se është ende herët të thuhet se kush qëndron pas si. We think it's important that there be a very credible and thorough investigation to identify those held accountable. Në këtë pikë Shtetet e Bashkuara nuk janë në gjendje të thonë se kush qëndron pas sulmit. Është herët dhe këto gjëra kërkojnë hetime të kujdesshme. Ajo që mund të them është se ne kemi ofruar mbështetjen tonë për autoritetet e Kosovës. Mendojmë se është e rëndësishme të ketë hetime të besueshme dhe të thella për të identifikuar autorët dhe për të siguruar që do të mbahen përgjegjës, tha ambasadori Hovenier, duke nënvizuar se Shtetet e Bashkuara nuk janë në gjendje të përjashtojnë asnjë grup, shtet apo dikë tjetër. Shtetet e Bashkuara dhe partnerët evropian, tha ambasadori Hovenier, janë të përkushtuara të mbështesin autoritetet e Kosovës, me që të gjithë duan të shohin autorët e sulmit të mbahen përgjegjës. Kosova akuzoi Serbinë për sulmin, të cilin e cilsoi si terrorist, një cilësim që u përdor edhe nga Bashkimi Evropian. Zëdhënësia e Bashkimit Evropian Anita Hipper i theksoi të hënën thirrjen e bllokut për vënien e autorëve para drejtësisë. Welcomes the fact that now Kosovo authorities are investigating. Bashkimi Evropian mirëpret faktin se tani autoritetet e Kosovës po kryejnë një hetim mbi këtë çështje. Kryesit duhet të vihen para drejtësisë, tha ajo, duke theksuar se misioni i BE-s për sundimin e ligjit në Kosovë po e mbështet këtë proces. Kryeministri Kurti fajsoj sërish Serbin të hënën duke thënë se në përmjet këti sulmi është përpjekur të destabilizoj vendin dhe të nëzis për qarje ndër etnike. Ato përpoqën të na privojnë nga ujë i pishëm, nga energjia elektrike dhe nga ngrohja në mes të dimrit duke synuar një kolaps total të jetës sonë të përditshme dhe të sigurisë sonë. Sulmet manualit rusë, sulme kundër shtetit dhe qytetarëve të vendit. Pashka se dikat jenë Beograd e brengos Republika Demokratike e Sovrane e Kosovës, e cila po zhvillohet dhe përparon me hapat shpejt, ata nuk ja rritën qëllimet të tyre për mes këti sulmi, sepse Republika jonë është e fortë, dhe institucionet tona janë profesionale e me integritet. Beogradi mohon përfshirje në sulmin e së premtes. Të dielën, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i hodhi poshtë akuzat e Prishtinës, duke thënë se Serbia ndodhet në një sulm hibrid që synon të ngadalsoj rrugën evropiane të saj. Javën e ardhshme pritet vendimi për hapjen e kapitujve të ri në kuadër të negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian. Policia e Kosovës njoftoi të hënën se ka arrestuar një person tjetër në ndyshimin se mund ketë luajtur rol të rëndësishëm, siç thuhet në njoftim, në kuadër të grupit përgjegjës për sulmin. Kjo qon në 9 numrin e personave të dyshuar për përfshirje në sulm dhe njërit prej tyre të dielën u shqiptua masa e paraburgimit prej një muaji. Policia dyshon se një pjesë e të arrestuarve janë pjesëtar të organizatës mbrojtja civile, e cila vitin e kaluar së bashku me grupin Brigade e Veriut u shpallën si organizata terroriste nga qeveria e Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.